që se cili keni që ka më folë dhe keni që ka më thonë. Qëllimi i xhamisë final qysh e përmena dhe unë hutbe është që na me adhuru Allahun azza wa jall. Nuk kena me auronua këty, këty nuk vina veç për mu folë, as veç për më moj ders, e as nuk vina diçka të ngjashme, veç këto me i bo. Por këto janë domosdoshme. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, "Në nej ku bohet e nuk përmendet Allahu, kur qohen ata njerëz pe aty, qohen sikur ato egërsirat kur hojnë unë ngërësir. Allahu ju nderoft." Prandaj na ka dale kena të meta si shoqëri. E për mu përmirësua, ka pak edhe të metat tona do të mjanis njëri ato i letet, ka thonë plesht i letet. Ta qenë ma vjetër e din që ka janë i letet. Më shkuat e mje ku me i këshyri i letet që ka i kena. E njona pe i letet, fatkeqësisht, pe i smundje u pe i problemeve që e kena na si komunitet që është e dukshme, me hoxhallar, me dietar, me politikan, me këtë një nivellit jena. Unë është çështja që unë po duhe më folë për ma mërmenja që na për më shkua mirë si xhami, është e domosdoshme me erujt. Por më pas një vllaznillak të mirë, se këtu i na vllazni. Këtu i na rob të Allahut. Këtë vend, këtë xhami s'ka i madh. Këtu jena krejt rob të Allahut azza wa jall. Por me erujt këtë vllaznillak tonin, vllazni njëna prej problemeve që shumë problematike është çështja e gjuhës. Që na si popull fatkeqësisht e kemi kogja problem. Një sahabi pejgamberit alayhi salatu wasallam i njohur me emrin Muadh ibn Jabal. Një ditë shkoi te pejgamberi alayhi salatu wasallam dhe i tha: "O i dërguar me Allahut, dilni ala amalin yudkhiluni al-janna wa yubaiduni 'anil nar." Fa kallzoma një punë që më shtin në xhennet edhe më largon prej zjarrit të xhenemit. Ja nisi pejgamberi alayhi salatu wasallam vllazni, ja kallzoi shahadetin, ja kallzoi namazin, ja kallzoi sadakën, ja përmendi namazin e natës, namazin e taravive, Allahu na forcoft dhe na mësoft asnjë taravi mos më na ik deri në fund të Ramazanit ya Rabbel Alamin. Ja kallzoi ran. Në fund pejgamberi alayhi salatu wasallam e po pe muadhit që pe i duket kallabllak mu kanë bu. I tha ata kallzoi tha një punë tha që ti bledh këtë që ti kallzohet dhe i start. I tha pejgamberi Muadhi tha naam ya Rasulullah. E kopi pejgamberi alayhi salatu wasallam guhen e vet. Çështë? E kopi çiti tha khudh alayka hadha. Ruje tha guhen. I tha pejgamberi ruje guhen. Tha o i dërguar me Allah psa na vet Zoti çka kena më fol me ta? Tha ho Muadh tha po ai gjuan njerëzit zjarrin e xhenemit diçka tjetër por pos se ajo çka e kanë mbill e kanë bo me gjuhën e tyre. Finale që ka po duhe vllazni më thonë, është që për më shku e mirë, si në familje, si në xhami, si në shoqëri është me ruaj gjuhën. Më pas kujdes, mos me e përgoju njëri tjetrin. E kemi një tabiat shumë të keq. Që të rrina folëm bashkë, si dolëm që atje, ata ai boni kështu, ky boni kështu. Wallahi në vllazni ka njerë nashta neve na e merr mendja që s'ke kugjo wa tahsebune që shtet Allah dhe gjenë Kur'an wa tahsebune hejjina wa hua inda Allahi adhim. Na menojna që me kesh dikën, me thonë e pe kur që shdojnë sa të port. I se në gjohën e që ka bo kur i na konë fëji. Dhe gjëmë vllazni, ton kina bo, ton bojna, ton kina gabime. Allah na ka kryuë, qështu, insan na ka kryuë. Kullu bëni Adem e khata. Me hoqë, me haji, me i ditu, me i paditu, me kejt gabime bojna. Amo, gabimi ma i madhe është, qka kam nevojën e mu marrë me gabime tua, edhe më thonë ti, alhamdulillah që vardhë, pa edhe në pip drogë, edhe në pip traki, edhe kejt zezat i botë, kur të vjen këtu, jënë qastet ma të mira. Pejgamberi sallallahu ka pranuar një stil në xhamin e tina. Ka nejt me një stil. Qëllimi i xhamis që kë është? Nuk është qëllimi i xhamis me e prek njëmë në haji edhe këtë kordë. He, diju në kush është. Këto nuk guxojnë vllazni xhami. Është hapi i parë. Por më përparua na si xhamat, këto me harrua. Kësi kriterësh nuk kena. E kena qelë xhamin. Ai që din e ai që s'din. Ai që është i dëvët shumë e ai që është i pa dëvët shumë. Këtë ton kena nevoj më orë një lutë një Zotit. Por shime që i kena bo më i folë. A mu jo më bishtue. Jo me nënçmua dikon. Jo me e bo një gjotil, sepse kjo e hezron Allahun tonë. Sepse kjo na i prish vepra tona. Wallahi, në vina e falëm namaz, e marëm dikon për goje, pasha Allahin azza wa jall,
dalëm ditën e kiametit, çuçi përmenda hadithin, dalëm ditën e kiametit kena linue, wallahi billahi sem pi atij argjerimi s'kena fitue. Rubba sa'imin hadhuhu min siyami al-ju' wal-'atash. Gjithë ditën kena nejt pa hungër e pa pi, edhe kur gjë tjetër s'kena fitue, veç që kena nejt pa hungër e pa pi, me një fjallë që kena fol. Po ne di kush o kë. Pa që shpo paracitet atje tash në xhami, kishe i devot shumë, a dhe i dje unë. Këto duhet me i harru e vlazni. Kësi fjallës nuk duhe më nije. S'na takoj neve si musliman. Qka i takon burrit botës më morë, subhanallah, diso hera kom përmen, vjen burri botës, njëjtë e mëre ja këshin shuë filonit qike. Po mirë, ja kanë shuë. Pe mëre qka po bëj këtë djalli filonit? Po mirë, qka po t'in ty në punë mu morë me ato? Ku pe ti që zotis të pravon ty, djallja, qika, me jo të mu bo? Tja, e këzua që po e tregona? Kushtë të ka unë drejtet më borë, pa i lakë dhe më dojnë mi morë holkun për goje. Qka ke fitue? Pse na vyë neve kjo? Qka fitojna? Qka fiton ti kur dele kalzon që e ke po qikën teme e ka bu një faqet zezë? Qka fiton? Për pos që e ngarkon vetën të zotë jëtë. Se po meresh me këto? Qka fiton kur unë ke po tu e bo një të keqe muë kur je shkuj ke kalzua gjisë? Qka fiton? Veç se e ngarkon vetën dhe i hu. Pse pe i merë gjynohet e mija? Lem ti me gjynohet mija. Mos e ndy vetën tënde. Pse po bjen nivel temin ti? Po del po merë për goj muë. Kështu nuk shkon shoqëria për para. Kështu nuk mujna mu u zhvillua si komunitet. Wallahin. Pejgamberi alayhis salatu wassalam kur i përmeni gjinohet e mdhaja, ju tha sahabive, tha, iyyakum wal ghiba, runu tha gibetit. Runu për gëjimet. I tha, e vetën sahabit çka është gibeti o i dërguari i Allahut. Tha dhikru ke akhake, mja përmend Allahu tënë, tha, një sen që s'ko qef mja ditë halko. Pa i dërgu me Allah, tha, po në tep, a i qatu e ko, tha, se e kum po të e pu qatë zezë. Tha, unë të koftë unë të që këta është gëbeti që a i gjunohi i madhë. Që Allah Azogel sa në Koran, në kalzoj, tha, me bo gibet një unë i tjetërin, është qatë gjuna i madhë, so që si kur mja hongër vlau tënë mishin për zdekni. A pëtën qëfar krasimit neverit shumë e ka pru Kurani për mu distancua. A pëtën do hënë? Thanë të koftën të që kjo është gibeti. Thanë Moskov, tha kjo është edhe një shkollë edhe me naltë ajo është shpikja. Pra ndaj të ndëruar besimtarë. Për më kom na mirë. Qëto do të mja më shirë dyrët këtu. Rina, bojna hajgare, po s'ka problem. E ruina, kena, duhet me di që jena në shpitë Allahut këtu. Nuk mujna ta shti, mja nisi jo pëthujna ta, nëse na menojna, që që ato gabime që i bojna edhe në pa ushtel, këtu qëllimi është gjami që me i përmisue. Atë guen që i folëm edhe shojna për jashtë, në gjami kur vina, jo që s'do të me i bo në gjami, po në gjami vina me mësue, që me harruat shomen që e bojna atje për jashtë. Ato fjallë të ndyra që i përmendme. Na nuk po dojna më imponua këtu në gjami më bo, amo, duhet me kuptua që këtu është shpia Allahut. Valla hojë, e dhezëm një cigare, jo, vëllohi, s'pe dhezëm, se këtu në gjamis në orë nëna, ditë për jashtë për cigare, ti s'kom që ka më të bo. Këto duhet, ka dole mu asë, amo një po e kërkoj, si kur vlazni, për hirtë zotit. Vëllohi, mu më vjen keqë, këtu para me e mi bindum, pas ka shumë atë më shumë se une, jënë ma ditur se une, se cili për juve e keni bagajin ma mirë po, në karohi i se më keni qitë ma përpara, Allah është për blekës dhe ndëruf, këto më dëgjëm në dohon. Unë po thëmë donë, duhet nënqimet, duhet me i harue. Me nënqime për para së mujna më shkue. Na këtë gjami se këna bo asë më u bo bajraktar, unë asë ti. Se këna bo këtë gjami për me shon një unë i tjetin e në nënqmue. Por e këna bo këtë gjami këtë më u orë, më u bashkue, më u laznue, për një nej si kur sontit. Me e kënoj zemrën, brëllo. Me e kënoj zemrën. So prej juve, une nuk i kum po, haqia më tha hoj sa pingjifshe ka qa shumë. Vallaj si kum gjot, pej që u bu gjamia të punua, ja kum nisi, ja kum su emnin atina. Dikon i kum fol, dikon i kum fol rëm, dikon i kum bo hajgare, dikon kum bo hajgare nështë ta kur sot është. Mirë po, qëllimi final qka është, ne duhet kemi të lonës me zveti. Amo ajo qka është finalja vlazni, qka po duhe me thonë dhe hon, neve duhet me pos parasysh si musliman. Qëto fjallë qka i folim. Ma u botë kujdes shumë për tu. Allah Azza wa Jalla në Kur'an, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi
raqibun atit. As një fjallë se që të një pejgoje, për pos se aja registrohet, e një di kini më dhonë përgjësi për të. Pasha zoti po. Nashta ti se din që unë të kumë shoha, kumë folë kesh për të. Ha, që të këti të kumë një të bolë filonin, hej bre, gjo ma një punë se unë e di filon punën, di me punu e mirë. Kur dole ma që nejë ndojnë mojë, hej, mu s'ka posa i sërë zinë lodë është aj. Unë nashta së të kumë një që ke thonë ti më ke kesh mua. Amo Allahu të ka nije. Wallahi një dite ki më dhonë në logari. Pasha zoti ki më dhonë në logari për të. Pra ndaj, na e besojnë Allahun. Nuk është tjerë veç më thonë unë e di që unë nije në Allahu edhe më shë. Amo dije që të nije edhe të shë, edhe kur a i tjetërin nuk nijen. Edhe kur e merë për goja tjetërin. Edhe kur e nënqmën a tjetërin. Po, subhanallahu lazni, ako në njoni pej neve që s'ko se anë që s'ko qef kur kush mja dita? Ako, s'ko as njo, krejt kina! Pra ndaj, nëse dënë, qysh ka thonë Allah Azza wa Jall? Irhamu, pejgamber son, irhamu men fil ardi, yarhamukum men fis sama. Bënut mëshirë shumë ju, njoni me tjetrin, ju mëshirën a ju e qërë gjilë. Qatë moment që u mbu mëshirën ndaj njëri tjetrit, Allah e hesh mëshirën pej neve. Qatë moment që zbohmi tolerant ndaj njëri tjetrit, në qatë moment Allah Azza wa Jall e hub tolerancën faljen. Qatë moment që dojna mja hjeq perde njëni tjetrit, mja kalzua morët, me thonë, hoxha, subhanallah, pasha Allah njëri, 5 vakt namaz, vike dhe ke hoxha mu se leq ato më nejtë, se din së Allah mi ka familje naj, pse pelen më ngajtë najtë. Po ku e di unë e ti e kia familje nëse... Po qka po tim të më punë që shë ka e tjetër familjen? Po ku s'ka ngarkua? Hej, o burra, vallahin o burra. Nëse merë një me shlosene, qëre, Imam Maliku është një djetari madh islam, ma në men që thonje. Veç edhe qëto, edhe një tregim tjetër po e tregoj, edhe po e përfundoj. A u bo shumë kënësor? Jo, Imam Maliku ka qenë një djetari madh i Medines. Medine pejgamberi të son ton po e dini. I kanë thonë imam Darul Hijre. Merë me men tabiin djetarë që kanë qenë më të vjetër sa i kanë shku më mësu të aj. E kërë ka thonë një fjallë të meshme, nga në vëzni. Ka thonë një kumë gjohë dë njerëzu në Medine, kanë qenë burat mirë të sofit porë. S'kan pos të këshia, s'kan pos more. Ja ka nisi kanë morë që ta njerëzit me more, që kanë pos shime i kanë morë në përgoj, ka unë vallahi si ja u ka morë Allahu shpirtin, për pos se i ka sprovue me qato që i kanë morë përgoj. E prodije. Si të merësh me djallin e qiken e qabon e pilon e qështu, ka më sprovu Allahu. Tha mu i kom gjoti më Maliku, tha do njerëz me dine, si unë kom burat mirë, kam pos këshia, a mu tha, për kejt njerëzit kanë menu mirë. Këtë njerëzit kanë menu që jenë matë mirë se ata. Kur këmë që ka morë për goje? Tha, vallahi, tha, Allahu Azza wa Jall si ja u ka morë shpirtin, tha, deri so i ka pastru pe atë një qijep që i kam porë. Pra ndaj, nalja vetit. Stop! S'kam punu në mu morë, qka buni filoni, qka tha filoni. S'kam punu në me e marë në derin e tjetërit për goje. E, ka njëherë vllazni, që kje fundit është, prapo du më honë, këtu në gjami këna më posë, është e pa mëshme, me bashorte, me prind, me fmi, edhe ke probleme. Këtu ne jemi njerëz me mentalitetet ndryshme. A mu nuk është me menu vllazni që një problem, sot e ke një problem ti me hoxhen, ja shkoj unë mu në gjami. Por ja po shkoj, sot e ke një problem me kryetorin, shkoj në gjami. Jo, gjami asë është e hoxhes, asë është e kryetorit, po së është asve që jotja. Kjo është e tonve. Nëse unë njëherë kum gabue, 100 herë e kina kalu mirë me ty, 100 herë ju mësil mirë me ty, ose dikush tjetër, po ta është për njëherë që kam gabue, bo në tolerant, më shiram, falum. Vllazni, që kërë rosti që kesh me më tu e kalzu, nga në me më mendje. Ebu Bekrin tonë ndini, ka qenë sahabi pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ka qenë për njerëzve më të devotshëm, so që ka thonë Omer radiallahu anhu për të, me marë krejt besimin, imonin e njerëzve, me qitë një në nëmë peshurës, edhe imonin e Ebu Bekrit në nënë tjetër ka unë ja umun, ma i ronë është imonin qaq besimtori fort që ka qenë Ebu Bekri. Kë Ebu Bekri e ka pos një djallë tezës dvetë, e ka pos emnin Ibni Meshat, u kom fukara i madhë, i ka honë ti je fukara, musulad, bën i badet Allah, ka unë për çdo muj të adhu rrugën. Ja ka thonë Ebu Bekri për çdo muaj, Ebu Bekri ka qenë pasunik i madh. Ja ka thonë për çdo muaj rrugën. Deri son një kohë vllazni, çika Ebu Bekrit me emrin Aisha, është nona e besimtarëve, ka qenë gruaja e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Një ditë, njëri prej munafikëve ja ka nisë çështu me si fjalë që po i përmendin, çështu prishet çëshnia. A më besoni vllazni?
Si t'ja nisu me këto fjallë, s'ka mu gjami. Si t'ja nisu me thonë, aja po nërse edhe grua api që... Qka në vëneve mu marë me këto fjallë? A më këtoni? Por këto munafikat e kanë gjithë si qelës me e prish. Si t'ja nisin me u qarkullua këto fjallë? Unë e më folë për ty, ti për mua, dhije që... Allah Azza wa Jalla tha: "Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum." Mos gaboni tha mu mor me kësi tash e thonësh me përqamje, sa se ju hub vlera, ju hub era për njerëz mu nuk ju vjen. Tu ki vjen dikujna që këna qenë gjami. Edhe vazni, Ebu Bekri jep ke për zë muj. Deri sa ndodhe një fitne, ja nisen më folë për qike në Ebu Bekri të Ajshen. Me akuzuan mërajlë Allah në rukht. Pa që zi që zbojnë. Edhe njoni për tyner që i prini kësoj akuze, ke që këtë që e mojke Ebu Bekri. Kur njëti Ebu Bekri tha pasha zot, i tha kur mos sen nuk i dho. Kur tha mos i dho, tha unë e drejt që ta shtu e moj, e kër më dojnë më akuzua qikën teme, gruën e pejgamberit tha kur mu nuk i dho. Akuze ronë me vena ka po me vene Ebu Bekri. Kënë vaznisha. Allahu Azza wa Jalla i zbriti Kur'an. Nuk ju takon sa burra të mirë, Kur'an zbriti Allahu. Nuk ju takon sa burra të mirë, tha. Mja unor sa ta për me, dashamirve, tha mja unor sa përgjime që ka i bun. Feljafu wal jasfahu, let fali, tha, let i të lirojnë. Amo që sa bukur e tha vlasnije, ngone më nganje. Bënë regull që to. Ela tuhibbuna e jaghfir Allahu lek. Apo të një tha mju falë Allahu juve? Po vëlloj, kej dojna më. Atër falë në tha njën një tjetërin. Edhe na për çdo gabime që a i bujna. Lete falë me njën një tjetërin. Lete tolerojna. Mos registrojna, po jo ma tha një fjallë. Ja. Po bujna shime, ton, nga bujna. Hoxha, kryetarje, kryesia, haqia, aj tjetëri, me i zinje. Amo jo, këtu i na orë për me i qelë zemrat. E dhurata me madhe që ja ka dhonë ka unë pejgamberës të sëronë hadin që transmetoni më të mëdhiu, dhuratën më të madhe që ja e pa Allahu njeriu të është mos më pas komplekse për fjallët e tjerve. Në të vërtë një fjallë, ta mort menja që ta qiti dikush një kunq, po lese nuk ta ka hitë cupë. Fale, toleru. Allahu inshallah na fal neve, na merr me mëshirën e Tij. Ma vjen hava që Zota, Allahu inshallah na fal na punon në xhenetin e Tij na bashkon. Allahu i ruaj, ma vjen hava dhe kon vitin.